Jena Edhe në komision, po. Si e hapsha gojën kjo the kjo mil, veç me shkreton a i sena. Shqipe Pantina ka qenë deputete, disa mandate, sa mandate? Dy mandate. E, dy mandate, një mandat... Kam harru në fakt, po, ku ka qenë. Një po. mandat Mirlindje na kon bashk. Po. Jena Edhe në komision, po. Jeni knaqë. Po çfarë të knaqni? Më shaj. Si e hapsha gojën kjo the kjo mil, veç me shkreton a i sena. Kena kalu jashtëzakonisht mirë, tepër mirë. E, Shqipe, faleminderit, sot i kemi do tema kështu, ne merremi me tema sociale, po edhe ndonjë temë politike e trajtojmë pak si dëshirën e me Milaimit. humor, po nuk ki qare pa ik, për shembull, që ti Se është hatrit realiteti joni. Po, hatrit Trashiqit, dhe më thonë tema ma e nxehtë, realisht mas Ledri Vulës edhe Gjensiles, Se që kam bo ata? Po, ma në fund i kena kap të dytë të puthën në Paris. Ua, do më thënë çfarë lajmi roz.